se në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike kemi dorëzuar sot në Kuvendin e Shqipërisë kërkesën për fillimin e procedurës parlamentare për shkarkimin nga detyra të Presidentit Republikës Bajram Begaj për shkelje të rëndë në mënyrë të vazhdueshme të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Kërkesa është argumentuar gjërësisht në një material voluminoz ku analizohen së bashku me provat përkatëse të gjitha shkeljet e kryera të Presidentit Republikës, cilat i çmojmë se kanë cënuar rendin kushtetues në Republikën e Shqipërisë. Po ashtu, ne jemi të bindur se zoti Begaj nuk mund të vazhdoj më të jetë de jure kryetar i shtetit dhe përfaqësues i unitetit popullit, funksion që në fakt de facto e ka humbur prej shumë kohësh. Pas një analize shtëruse të provave, fakteve, Kushtetutës Republikës Shqipërisë, legjislacionit brendshëm, jurisprudencës gjykatës kushtetuese, kemi arritur në konkluzionin se Presidenti i Republikës Bajram Begaj ka konsumuar 7 shkelje kushtetuese të rënda në kuptim të nenit 90.2 e Kushtetutës. Konkretisht, shkeljet e rënda dhe të përsëritura të Kushtetutës nga ana e Presidentit Republikës Bajram Begaj janë si më poshtë. Dekretimi antikushtetues i zgjedhjeve për Bashkinë e Tiranës në kundërshtim me nenet 4, 7, 13, 86, 92, 94, 115, 124 dhe 131 të Kushtetutës ka dekretuar zgjedhje të përjetshme vendore në Bashkinë e Tiranës pa u krijuar nga pikpamja kushtetuese vakanca, duke ju bindur urdhrit politik të Edi Ramës në Asamblen e Përgjithshme të Partisë Socialiste, duke ndërhyrë në këtë në mënyrë brutale dhe të dhunshme në autonominë e pushtetit vendor, të drejtat themelore të njerëzit, kompetencat e organeve të tjera kushtetuese dhe duke tentuar si asnjë president tjetër në 35 vitet demokraci të zhvesh gjykatën kushtetuese dhe autoritetin e gjykatës kushtetuese nga kompetenca që i njeh shprehmisht Kushtetuta. Presidenti i Republikës Bajram Begaj në këtë shkelje të evidentuar nga ne ka kryer shkelje të rëndë të Kushtetutës për shkak se ka ushtruar një kompetencë kushtetuese që nuk kishte lindur ende dhe që kishte pengesë kushtetuese për ta ushtruar në atë moment. Ka synuar të ngushtoj kompetencat e gjykatës kushtetuese dhe rolin e saj në rastet e shkarkimit të zgjedhurve vendor. Ka futur në ngërç kushtetues zgjedhjet e pjeshme për Bashkinë e Tiranës, si dhe ka minuar legitimitetin e tyre duke shkaktuar konfuzion të zgjedhësit në Bashkinë e Tiranës. Ka marrë kompetencat e sistemit gjyqësor duke përcaktuar jurisdiksionin për se ku kundërshtohet një vendim i Këshillit Ministrave, kompetencë e cila është ekskluzive e sistemit gjyqësor. Ka shfaqur mungesë pa anësie, integriteti dhe pavarësie, duke u nënshtruar autoritetit kryeministrit dhe duke lejuar përqendrimin e të gjitha pushteteve në një dorë të vetme, gjë që cënon rendin kushtetues për shkak të prishjes së ekuilibrit të kontrollit dhe balancës mes pushteteve. Ka cënuar garancitë kushtetuese të një funksionari kushtetues që gëzon një i zgjedhur vendor. Ka ndërhyrë në mënyrë të drejtë për drejtë në autonominë kushtetuese të qeverisjes vendore dhe sfundmi ka uzurpuar kompetencat e gjykatës kushtetuese që tjetë kjo e fundit nëse pranon brenda jurisdiksionit vet për shqyrtim apo jo një vendim të Këshillit Ministrave.